6 e gjys. Pa, i rëmë, bëllë, si për indi mu. Jena kun, kena kuptu, sa e ka o shko në luft, do më thonë ratish, ne jena kun familia në Gjaku. Edhe me datën 6, në mbrëmje, me 6 shkurt, ka marrë leje, pej shtabit në ratish, me vizitu familjen Gjaku, kena kun nga me qëndrim, edhe me datën 7, kanë rënë pritin në qabrat, edhe janë arrestu, edhe na kena në mbrëmje lajme të kanë qitë që është vra. Edhe mas një dy jave kena kuptu, se është kënë gjallë edhe në burgin e pejës, mas e kanë pru, e kena ditë që është gjallë. Tani, pe burgit pejës i kanë pru në Dubra, edhe me datën 22, normal që jenë vra. Këtu. Nështë ta kesë si së shpërgjigjë halë kur kush për këtë masakër. A edhe shteti ku gjithë s'ka ndërmora asë nisan. Dhe thjesht, veç vim na që i përkujtojmë se shteti asë nisan nuk ka morë asë një mos ku gjithë dishka së shqietë. Kur kush nuk është dënu dhe i sëtë. Po e presim tash të i premtimi sëtë, pa tash presim. Presim dhe dikush du të më gjiku për këtë masakër. Po e fështirë së një më konë, shumë pak e moj men, amo unë jëmë edhe mba, atin, maj modhe i familjes, edhe është pak fështirë, po, që më dhe. E që shikin e përjetu që ta të vite dhe në momentin që ndështë a jeni rritë, edhe jeni bu? Po e munges, munges ka pas, normal, po thjesht nuk kem pas që më bu. Për e timi jonë, e kemi marë shumë rënë, si familje, po me qenë që edhe jetën për Kosovë, ne jemi kënarë, që i kemi pas një vlo, kash guzimtar dhe që i delë zotë shtetit Kosovës, venet Kosovës, se thot një fjallë të urtë popullore, pa dhe gjak, sfituat liria. Une kisha pas një apel me botë të qeveria, që ka mundësi, këtu që ka ndohë kjo tragedi, kjo masakër në burgën e Dobrovës, që ta bojnë një film, që ti zhjidhin aktorët më të mirë të Hollywoodit, bashkë me ambasadën amerikane, kjo ishte dëshira ime. Ne e kemi marrë vesh për mes kryqit kush, ndërkomtar. Cilat kanë qenë përjetimet e juja, përjetimet si vlo, nështë adhe të nënës? Përjetimet kanë qenë tregova dhe pak maherët, kanë qenë trona, mirë po, ma si ka dhe jetën për Kosovë, ne jemi krenarë si familje, edhe unë si vlo, që këm pas një vlo kaq të tjilë. Vim në edhe gjdo vit, ndihëm krenar, ndihëm mirë,